Rikonstruksioni siteve arkeologike, muzeve apo objekteve të tjera kulturore si dhe ruajtja e tyre është fokusi i Ministrisë së Kulturës gjatë këtij sezoni veror. Puna ka nisur thuajse në të gjitha qytetet e vendit për t'i rikthyer edhe një herë identitetin ndërtesave historike. Muzeu Besa është, po themi, projekti më i fundit, koncepti më i fundit i Ministrisë së Kulturës, ndërkohë që puna reale për restaurimin po ndodh paralelisht në disa muze në Shqipëri. Do veçoja Muzeun Etnografik të Kavajës, Muzeun Etnografik të Krujës, që tashmë janë në fazat përfundimtare të tyre, restaurimet kanë mbaruar, jemi në fazën e muzealizimit, që i rikthehen edhe me një qasje më të freskët në nivelin më digital, digital, më teknologjik, por edhe më dinjitos në gjithë pjesën e restaurimit. Muzeu Histori Kombëtar, që ekspozon rreth 6200 objekte, është gjithashtu institucioni i cili deri në fund të vitit do të kthehet në një kantier ndërtimi. Restaurimi do të prek jo vetëm godinën, por do të sjell edhe një koncept të ri muzeal. Po ashtu e njëti projekt madhor në letër është Muzeu Histori Kombëtar, i cili jo vetëm restaurohet postërmet, por rikonceptohet totalisht. Unë besoj fort që muzeu etnografik duhet jetë një muze kapilar i shpërndar në të gjithë Shqipërinë për t'i dhënë mundësinë që të shpalosen sa më shumë sfumatura. Nëse do të përqendrohej ashtu siç ka qenë gjithmonë vetëm në muzeun e madh historik në Tiranë, disa elementë nuk do mund të shfaqeshin sepse sado i madh jetë muzeu, patjetër nuk i akomodon dot çdo gjë. Po ashtu, puna vijon edhe për rehabilitimin e xhamisë së plumbit në Shkodër, restaurimin dhe konsolidimin e kishës Shënëmëris, monument kulturë i kategorisë së parë në fshatin Melçan të bashkisë Finiq, në kishën e profetit Ilia në Bual të Përmetit e të tjerë.